Kreu i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha inspekton punimet e nisura 3 javë më parë për ndërtimin e segmentit të ri rrugor Hasan Sufa, i cili do të lidhë Nazën, bulevardin Baramcuri me rrugën Alidemi. Gjatë këtij inspektimi Basha theksoi se tentativa e nisur 10 vjet më parë për ndërtimin e kësaj rruge dështoi, ndërsa institucionet ja kaluan përgjegjësinë njëra tjetrës. Banorët e Tiranës e dinë që për të shkuar në Alidem nga Unaza apo për dalë nga Alidemi në Unaz duhet të bëjnë rreth e qark. Në kuptimin më të plot fjalës rreth e qark, sepse për 10 vjetësh ndonë se një investim nisi nuk u përfundua dhe faj për këtë u bë top futbolli. Sot Bashkia e Tiranës merr përgjegjësitë veta duke përfunduar një projekt nëpërmjet një ndërhyrje shumë të rëndësishme për qytetin. Kryebashkiaku u shpreh se ndërtimi i kësaj rruge përmbush një nga premtimet e bëra një vit më parë për banorët e kësaj zone. Sipas tij, qytetarët e Tiranës do të kenë një rrugë me të gjitha parametrat. Ky investim do të kryhet në parametrat më modern, me 4 korsi, me trotuar, me vend parkime, me ndriçim, me gjelbrim. Investimet nën tokësore që kanë bënë me ujësielsin, kanalizimet, rrjetin elektrik i cili do të futet po kështu nën tokë, deri tek elementet komunitar të investimit që kanë bënë me gjelbrim intensiv. Nisja e punimeve në rrugën Hasan Sufa u shoqërua me konflikte midis banorëve dhe ndërtuesve. 2 nga 13 familjet që jetonin në objektet që prekeshin nga ndërtimi i kësaj rruge nuk pranuan të linin banesat pa marrë më parë kompensimin për shpronësimin. Gjatë inspektimit Basha tha se nisja e punimeve është paraprirë nga shpronësimet e tokës dhe shtëpive dhe se për këtë është përdorur një fond prej 122.7 milion lekësh. Për ndërtimin e rrugës do të përdoret një fond prej 40 milion lekësh, ndërkohë që ky segment rrugor pritet të përfundojë në muajin tetor.